Mos na pengoni në punë e as ne nuk do t'ju pengojmë juve, por për kundrazi do t'ju mbrojmë. Kjo ishte porosia e policisë drejtuar gazetarëve në punëtorinë mbi sigurinë e gazetarëve gjatë situatave kritike. Një memorandum bashkëpunimi nënshkruar në dhjetor ndërmjet MPB-s dhe SHGM-s tani po jetësohet në të gjitha qytetet për të rritur bashkëpunimin ndërmjet zyrtareve policore dhe gazetareve, duke synuar rritjen e sigurisë në situata me rrezikshmëri të lartë. Ministri i Brendshëm Oliver Spasovski tha se forcat e rëndit do të bëjnë të pamundurën që gazetarët të kryen punën e tyre në teren. Nuk ka asnjë arsye tim për sulme të tilla. Qëndrimi i qeverisë është i qartë dhe çdo herë përsërisim se do të ketë zero tolerancë për çfarëdo lloj tentimi të cenimit të shprehjes së lirë. Çdo sulm ndaj gazetarëve do të jetë rreptësisht i sankcionuar. Nga shoqata e gazetarëve të Maqedonisë thonë se punonjësit e mediave dhe gazetarët kanë të drejtë të ushtrojnë profesionin e tyre pa kërcënime dhe presione. Kryetari kësaj shoqate Naser Selmani thekson se ky trajnim do t'i mësoj policët se si të mos pengojnë gazetarët gjatë protestave, por t'i ndihmojnë ata në rast se u kanoset rreziku, siç ka ndodhur në shumë raste në të kaluarën, thot ai. Misioni i tyre për informimin e qytetarëve dhe kërkimi për llogaridhënie nga secili pushtet nuk do të përmbushet nëse ata punojnë me pasiguri dhe frikë. Jemi të bindur se gjendja e lirisë së mediave në Maqedoni do të përmirësohet dukshëm nëse bashkërisht arrim të japim fund politikës së mos sankcionimit të sulmeve ndaj gazetarëve. Nga Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë thonë se punonjësit mediatik dhe gazetarët gjatë raportimit nuk kanosen vetëm në rasin e protestave, fatkeqësive natyrore apo konflikteve të armatosura. Shefi i misionit të OSBE-s në Shkup, Jeff Goldstein, thotë se liria e fjalës është kushti demokracisë. Dhuna ndaj gazetarëve përmban më shumë aspekte se sa që e mendojnë njerëzit. Nuk flasim vetëm për sulmet fizike ose kërcënimet verbale. Mund të jetë edhe paraburgimi jashtëligjshëm, dëmtimi i pronës, ndërmarrja e aksioneve policore në përredaksit ose shtëpitë e gazetarëve, gjuha e urrejtjes ose sulmet në rrjetet sociale, madje edhe ngacmimet seksuale ndaj gazetarëve femra. Të dhënat e Ministrisë së Punëve të Brendshme tregojnë se në vitin e fundit në Maqedoni. Ministri Spasovski tha se edhe prokuroria dhe gjykata duhet të bëjnë punën e tyre, që në rastet e procedurave të dënohen kryerësit e veprave penale ndaj fjalës së lirë përkatësisht ndaj gazetarëve.